Në ditën e dytë të funksionimit të saj, gjukata e apelit të juridikcionin të përgjithshëm vendosi të liroj nga i qelite para burgimit dy zyrtarë të Ministrisë së Financave të akuzuar për abuzime 1.2 milion euro në bugjetin e shtetit. Me vendim të një kolegji penal, masa e sigurisë arrest me burg, ndryshoj në atë të arrestit në shtëpi për ishtë sekretarin e përgjithshëm të kësaj Ministria Arlin Gjokutaj për drejtorin juridik Fatmir Hoxha por edhe për të dyshuarin e tretë dosjes për mbaruesin Alban Rulli. Lehtësimi i masës o siguris për dy i zyrtarët e Ministrisë o Financave dhe për mbaruesin e akuzuar për shpërdërim të detyros, u kërkua jo vetëm nga avokatët e tyre mbrojtos, por edhe nga përfajsuesi i prokurorisë apelit. Vendimi apelit i shkoj për shtatë pretendimi të avokatëve për akuzë të pa bazuar dhe pa fajsi të klientve të tyre. Masa sigurim të marrë nga gjurata e shkallës parë, ishte jo profesionale, jo ligjore, jo sakt. Të kushtë unë mendoj që dhe ne kemi paracitë dhe paracitë që organi prosedurale e timit shpesher ga bon kër vendosë akuzat tila të rëndat si që shpërdorim dhe tyrës, kër këto akte të produar nga administrata nuk s'ilin pasojë. Si pas prokurorisë të krye qytetit, zyrtarët e financave të arestuar më njëm djetë janar kanë lejuar shpërblimin me 1.2 milion euro nga bugjeti shtetit të ilirë thanës si ishtë pronar për një pronë shtetërore që nuk i përkiste. Referuar akteve, në rqershor të vitit të kaluar ishin lëvruar 28.4 milion lek nga kjo shumë, 23 nga të cilat ishin të rejqur nga thana. Prokuroria pretendon se zyrtarët e ministris ishin vë në DNI nga një memo, se a ishte shpërblyrë njëherë në vitin 2015. Në një proces paralel, apeli refuzoj kërkesën e i lirë thanës për lirin nga qelia, duke lën të pandryshuar masën arrest në burg ndajti.